Barcelona me çdo kusht është në kërkim të një sulmuesi të madh, sepse Messi dhe Neymar nuk janë sulmues tipik. Largimi i David Villas ka lënë hapësirë të madhe në fazën e sulmit, ndërsa vendin e tij duhet ta zë argentinasi Kun Agüero. Sipas mediave spanjolle, Manchester City vështirë se mund ta shet këtë ver lojtarin, por kur në pyetje është giganti evropian Barcelona, gjërat mund të ndryshojnë. Edhe vet Agüero, që as 20% nuk e ka dëshmuar veten në Premier League, krahasuar me formën që e kishte në La Liga te Atletico Madrid. Giorgio Chiellini, mbrojtëse i pazëvendësueshëm i Juventusit dhe përfaqësuese së Italisë, është dëshira e parë e Carlo Ancelotti-t për repartin defanziv të Real Madridit. Gazeta dello Sport raporton se Reali është gati të shpenzojë rreth 20 deri 22 milion euro për 28 vjeçarin, për të cilin Ancelotti mendon se është perfekt në rolin e lojtarit të fundit në vendin ku luante Pepe. Portugezi sa i përket italianit mund të largohet menjëherë nga Reali. I njëjti burim thot se Reali ofron Chiellinit kontrat 4 vjeçare dhe nga 4.5 milion euro për stinor. Chiellini ka kontrat me Juventusin edhe 2 vitet të tjera. Reprezentuesi meksikan i Manchester United, Chicharito Hernandez, i cili pati shumë pak minutazhe edicionin e kaluar në Old Trafford, shihet si përforcim ideal për Valencian, nëse kjo skuadrë shet Roberto Soldadën të Tottenham për 30 milion euro. Sigurisht e kartoni Hernandez është shumë më i ulët se sa i spanjollit, andaj Valencia kërkon që sa më shpejt të kryej punë me djajtë e kuq, në mënyrë që të mbush boshllokën e lënë nga reprezentuesi spanjoll. Manchester United kanë ndryshuar objektivin e transferimeve për këtë afat kalimtar veror, pasi mori përgjigjen jo. Përmes fushorin Cesc Fabregas, kampionët anglez janë kthyer nga Real Madridi, pre nga kërkon kroatin Luka Modric, që sipas mediave britanike nuk ka vend të sigurt te Carlo Ancelotti, kurse kundërta thuhet në Spanjë. Gjithsesi, për ishantarin e Tottenham Hotspur, Red Devils i ofron 25 milion funte. Njëri ndër mbrojtësit më të kërkuar për momentin, mbetet antari i Cagliarit, David Astori, i cili mbetet objektivi kryesor i Milanos, edhe pse presidenti i skuadrës nga Sardania këmbën ngul që do ta mbaj edhe këtë stinor, por tashmë në pazarin e Milanos po përzihet edhe Manchester City, që kërkon ta transferoj italianin pas rendimit që ka pësuar mbrojtësi Matija Nastasić, por lojtarin do të mjaftonin 10 milion euro. Lëndimi mbrojtësi Daniel Bonera ka komplikuar punët në shtëpin Milan, sepse me çdo kusht klubi italian duhet të transferojë ndonjë mbrojtës. Në listë janë Grankovic i Genoas, por orëve të fundit thuhet se Adriano Galliani ka pasur bisedime me Sporting Lisbona, pre nga kërkon argentinasin 23 vjeçar Marcos Troja, i cili shumë shpejt do të paicet me pasaportë europiane, që automatikisht do t'ja lëron vendin Keuske Hondas.